Një zjarri për masave të mëllaka përfshirë malin Maja e Zezë në afërsitë e fshatit Malkolaj në zonën e Velipojës. Flakët kanë rënë para raditën e së premtes, ndërkohë që erërat kanë favorizuar mëtej agravimin e situatës. Ndërkohë, siç shihet nga vendi i ngjarjes, zjarfiksit nuk kanë bërritur akoma. Kjo e ndikuar edhe nga infrastruktura e dobët në zonë. Pas shëngjinit, Velipoja është pika e dy turistike në veri që përfshihet nga zjarrot. Në orët e para të së premtes, në vendin e quajtur Maja e Zezë, në zonën e Riollit në Velipoj, është konstatuar një vatër zjarri. Si pasojë e erërave të forta, në pak orë kanë marrë flak hektar të tërë me pyje, ndërsa gjatë orëve të pasdites, situata është përkeqësuar akoma më tepër. Zjarri ka arritur deri në majë të malit, ndërsa gjatë natës flakët rrezikojnë të afrohen edhe hoteleve në afërsitë e bregdetit të Riollit të Velipojës. Nga verifikimet në vendin e ngjarjes, deri tani nuk kanë bërritur asnjë zjarfikse për shuarjen e flakëve, kjo si pasojë edhe të infrastrukturës të jetë të rënduar. Një pjesë e stafit zjarfikës janë drejtuar drejt zonës së Shëngjinit, ndërsa në rrethin e Shkodrës mungon ndërhyrja. E njëjta gjë ndodhi edhe në malin e Shëngjinit para dy ditësh, ku si pasojë neglizhencës nga ana institucioneve, zjarri përfshiu 10 hektar pyje duke rrezikuar resorte turistike.